është e mi të dashur të DTV-s, jemi këtu në takimin ton të rregull kuadër të programit të pasdites Dita me ne. Është takimi ynë i fundit për këtë javë, kështu që do të flasim shumë gjëra dhe do të keni rastin të njëheni me shumë të ftuar, të cilët i kemi përgatitur vetëm për ju. Si temë të parë kemi zgjedhur ta trajtojmë se si ta trajtojmë çrregullimin në të folur. E kush më mirë se sa një logoped dhe do të na tregoj cilat janë ato mënyra që neve na ndihmojnë që fëmijët e vegjël të tashduken çrregullimin në të folur. E mirëpres më njëherë në studio logopeden Antigona Kajtazaj Miftari. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjetëm. Faleminderit shumë që ke gjetë sot ku. Me shumë kënaqësi. Edhe me qenë e pranishme për shikuesit tonë. Me shumë kënaqësi. Po ta nderoj. Ne trajtojmë një temë e cila sidomos për nona të reja është ndoshta shumë shqetësuese fillimisht, sepse kur bëhesh nona e re nuk i din bash çish do të më kujdesesh shumë për fëmijët kur fillojnë ato fjalët e para të fëmijëve, gjitha këto. Ashtu është, domethënë çdo herë dhe realisht po vjen çdo herë tu po shqetësimi më i madh, sepse pse po vi deri ato ka faktor të ndryshëm, domethënë pse po dallon se shpesh herë kemi ato pse përpara nonat tona nuk i kanë pas shqetësimet që i kena na tash. Realisht janë shumë faktor që ndikojnë te ky problem, është problemi që rrethi familjar është më i ngushtë, teknologjia ka shumë arsye që vjen deri te mungesa të folurit. Po Antigona, ndërkohë fillimisht kur fillon fëmia me fol fjalët e para dhe ku mundemi ndoshta si prindër me u shqetësu edhe me pa që kemi nevojë për një logopede. Fjalët e para fëmia duhet të flet në domethënë në vjetorin e parë, të lindjes duhet të jetë mama ose baba njëri prej tyre, domethënë zakonisht shumica, po ashtu është në shumicën e rasteve që përdorin baba, se nuk e di se i tërhiq ajo fjalë më shumë, pastaj do nëse mungesa e fjalës por domethënë vitin e parë mungon pak shqetësuese sepse s'po fillon fjalët e para, pastaj kur vjen deri në moshën 2 vjeçar duhet të ketë 20 deri 50 fjalë, duhet të fjet fjalë 2 fjalë, për shembull ama topin ose dua ujë ose diçka të ngjajshme, duhet të thotë 2 fjalë, pastaj shkojnë tu rrit problemet, tu rrit me mungesë folurit rriten edhe problemet. Okej, okay, pra fillojnë vitin e parë, fjalët e para. Po kur e vrim ne se e tha që e vrim në vitin një vit e gjys. Një vit e gjys që kemi nevojë të shqetësuese, po. Nëse bëhet domethënë 12 muaj ose viti i parë, fëmia nuk ka filluar fjalën e parë, më thon, atëherë japim kohë deri në moshën një vit e gjys. Nëse brenda një vit e gjysit nuk ka filluar asnjë fjalë, atëherë vetëm fillon të bëhet shqetësuese. Atëherë Antigona, më një herë. Antigona se ka dhe të tjera s'ka. Antigona më tregon pak pse ndodhin këto çrregullime, ka fëmijë caktum, kanë atakon më shumë ose më na shpjegu pak si fenomen pse ndodh kjo? Ka shumë arsye. Ka siç i theka dhe më herë, domethënë është ambienti i ngushtë familjar, mos prindrit zakonisht tash punojnë më shumë edhe të ditë prindrit janë të angazhuar, nuk kanë kohë më shumë me fëmijë. Teknologjia është një prej shkaktorëve kryesor që po shkakton domethënë probleme vonesa të folën, sjellje jo adekuate kështu e kanë bërë në farë mënyre telefonin shok më shumë se rrethin. Domethënë lart teknologjisë për fëmijët e vegjël. Cila është ndoshta e mënyra ndoshta edhe me kushte shtëpiake me kujdes sidomos në këtë moshë. Mundet më kujdes në njëri edhe në mënyrën kushte shtëpiake, se domethënë edhe nëse s'ka lodra mundet me kriju diçka vetë edhe m'ia bën formë të lodës edhe kështu. Ka angazhime mjaft që mundën prindrit me angazhu fëmin në shtëpi dhe mos me leju me nejt në teknologji. Po një farë mënyrë, prindve ka njerë edhe pju bëhet ma e letë metoda që mja servu telefonin ose iPad ose diçka tjetër që me qenë edhe vetë pak ma të lirë. Po, a je këtë, a shdu këtë me kohën kjo çrregullimin e të folur, apo ka persona që ndoshta i shoqëron gjithjetën kjo çrregullim? Varet se a trajtohen. Edhe okay. Trajtuhen mjaftushëm, se mundet mu trajtu, po me u trajtu për një kohë të shkurt, ajë fëmija vetëm fillon, dhe më thonë, me njëherë ta eliminan pengisat e të folërit, po nëse nuk trajtuhet mjaftushëm, ose neglizhohet në shtepi të logopedia, punan seancën sa e ka, po kur shkon në shtepi prapë e ka lirin, që e ka regullisht, e ka telefonin, i ka teknologjin atëherë, prapë është që zhvillohet, po më nga dale, janë hapat shumë më ndryshe, po ka dhe prej aty në një mujtë dhe mendojnë që u bo mrekulli, u ndërprej dhe ma prapë, fëmija mundet me bo një stopim, ose mundet edhe mu këthyn gjendje në me pashme ku ka qenë. Okej, okay, atëherë, më varet edhe pirasteve, naturisht, po sa është e nevojsh me u trajtu kësh regullim? Gjdo loj që
çrregullimi është i nevojshëm për trajtim. Qoftë edhe vetëm një shembull, është edhe çrregullimet më të lehta apo ato më të rënda që janë. Çrregullimet janë të ndryshme, domethënë prej më të lehtëve është dislalia ose ngatrimi i tingujve ose zhdukja e tingullit është. Qoftë edhe vetëm një tingull, ai tingull duhet të trajtohet. Pse? Po sket një fëmijë për shembull, një të folur, të mirë, një folur, të kristalizuar, rrjedhëse, me qenë për shembull se vetëm një tingull i mjafton që në të ardhmen në jetën sociale mos të jetë shumë i inkuadruar kështu. Gjithmonë heziton e din gabimin që e bën artikulim, nuk arrin me thonë edhe gjithmonë heziton mu inkuadruar në shoqëri, në shkollë, çdo kohë, ndoshta edhe në zgjedhjen e profesionit indikon ajo që mos më zgjedh një profesion kur e din që e ka një pengesë në fund. Okej, apo ju përshkruajmë ka pak çdo tingull, për shembull, cila tingull janë më shumë të që janë më të vështira tek fëmijët? Të çrregullimet të folurit më shumë të bëjnë pjesë më e lehtë tash dislalia, domethënë që ky çrregullimi i tingullit pak më i vështirë dhe më i zgjatën edhe më i shpeshtë është belbzimi. Dislalia jon domethënë tingujt varësisht të çfarë ka çrregullun fëmia, tingullin R, tingullin R i kanë pak më të vështirë që i artikulojnë se për shkak që edhe vibrojnë, e kanë pak më të vështirë tingulli R, tolerohet edhe deri në moshën 8 vjet edhe pse më mirë që më herët atë të përfiton edhe atë tingull, po varësisht se çfarë tingulli ka, disa tolerohen deri në moshën 3 vjet e gjys, disa në 4 vjet e gjys, disa në 5 e gjys, në moshën 6 vjet realisht fëmia duhet i ketë krejt tingull, mos të ketë asë një dëmtun. Po, në disa raste, në raste caktume, tingulli rre mundet të tolerohet edhe deri në moshën 8 vjet. Do me thamë, këtu dy tingu janë ato që primare që e kanë shqesi. Qka unë e hasi ma shumë në praktikë, do me thamë, që të muni kam këta, ndodhë dhe dyshet, lëthë dhe, edhe këtu ndodhë që i ngatërojnë shpesh, po këmë në kemi që të shkronja. Që janë pak ma dukshme, e kanë pak ma atlet me i gjithë, po kërë janë këtu pak ma që nuk e shojnë edhe atë shmirë, atëherë ndodhë me pas ngatërime ose me zavendësu me shkronje tjetër, zakonisht rehin me le shumica e ngatërojnë, po është diçka që rregullohet. Okej, cilat grup mosha i trajton më shumë Antigona? Unë e punoj me krejt grup mosha, me gjithë, unë punoj edhe mosha madhore, se në normal të logopedia hinë edhe çrregullimet e gëlltitjes, çrregullimet e dëgjimit, afazit, këto gjitha hinë, do më thonë, s'kena mosh të caktune, po zakonisht më shumë servohen, do më thonë, më shumë i kena fëmijë të vegjel. Se ashtu, ata që janë me mosha madhore, ata tash një farë mënyre janë adaptu me qatë folën, edhe ma nuk është që mirën, se ka për shembull edhe belbzus i rritun që e kërkan trajtim, ose e ka pa që ka njerëz që kanë mujtë mja korrektu do fjallë, do shkrunja që nuk i ka thonë, është ta gjithë jetën e vetë si ka thonë, ka thonë, a është vonë për mund e se unë e vi, a mundi me i rregullu këta tingoj. Edhe ju kemi të regu që s'ka mosh, ca këtu në kurde që është njëri në dispozicion, pa tjetër nga më punoj me krejt mosha. Cila që në ato metodat atraktive që ju i keni edhe i posedoni për rregullimin e tingujve? Për rregullimin e tingujve i kena metodat ndryshme, bojmë për shumë, mas pare bojmë për shumë ushtrime bukë faciale, që tjeti lirë muskulatura aktyres, pas ta i bojmë pozicionimin e gjuhës në vendin edhe të zakonisht përshamë për pëcejki për marë pak ma shumë shembul tingullin në re, pas e specifikova që është pak prej tingullve ma shumë, ma shpesh me probleme, e bojmë pozicionimi para pasqyres, e të regojmë ku duhet vuhet gjuha, qyshme, adin e praktikisht gjithmonë para pasqyres së bashku me fëmijen edhe duket po ajse qysh për bërë levizjen e kështu, dhe më thonë, ka metodat ndryshme, gjithdo gjonë du të një bësë sa ma atraktiv, tani kemi edhe teknika tjera të frymarjes, të relaksimit e ka teknika ndryshme, varsisht se qëfar problemi ka fëmijen. Mirë, kjo është e rëndësishme që ka, në ditën e sotit, ka shumë metodat cilat ndihmojnë për regulimin e tingujve. Kjo është një hapi mirë për gjithë ata cilët kanë probleme me çrregullimin e të folur. Më tregon pak edhe për fëmijët e vegjël me që jemi ende të folur për ta, sa hezitojnë ata me orën, ndoshta sa e kanë atë frikën, ato momente që do të mundohë api prindit, apo e shoqëron gjithmonë prindit? Jo, prindit shoqëron vetëm do më thonë konsultën e parë, ato në prezencën e prindit e bojmë vlerësimin, edhe shufim, e realisht nuk është diagnoza që vjetë pikrisht në konsultën e parë, se mundën në disa gjona fëmija edhe natë rritun, po shkun dikun që nuk i njofëm, nga emocionet majmë rezerva, e lejë mamë një fëmi, shkon një ambjent, krejt në dryshe,
person krejt ndryshe, pa prind, atëherë normal që është pak ma stresuse, edhe hezitojnë pak në fillim. Fillimisht, do më thonë, e kena konsultën, që marëm vesh me prind, i tregojmë se qysh funksionan, qka ka nevojë dhe ja dëshmojnë në një mënyrë, nëse mija ka probleme vetëm me çrregullim tingujve, atëherë bojmë një test artikulimit, i shumë tinguj të dëmtum që e ka, i tregojmë parafërsisht, se nuk e kur nuk mund dhesh me ditë sakt sa zgjasin seanca, do më thonë sa kohë për ju dhe, sepse krejt varet se sa acepton fëmija ato se qka na jam sojnë dhe sa inteligenca normal varet edhe prej inteligencës, se qyshe mune taj me acceptu ma shpejt ato, pas taj filluj me seancat, fillimisht mune me izitu pak, protestoj pak, tentoj me shku, ata që kanë pak të fullun, kërkujnë edhe prind me shku kështu, po na e bojmë shumë atraktive vendin, që me dosht vendin, fillimisht qka unë e praktikoj, javën e parë ma shumë ilon të lirë, nuk i angazhoj shumë që direkt ata me më refuzu edhe ma mos më këthy ato. Po javën e parë, në ndërku vendosin ai program diçka, po ma shumë lodra, po në form të lodrës normal edhe në zeri fjallë, edhe saj diçka edhe prej tyne, pas taj kalujnë direkt në program, se qka i kena program, për shumë nëse i kena probleme veç të dislali, atëherë ja bojmë zanore bashkë tingullore, kryojmë fjallë, për shumë cëllën tingullë e ka dëmtun, ja kryojmë sa ma shumë fjallë me ato, në fillim, në mes, në fond, pastaj në fjallë, në fjalli, edhe qështu të zgjatë edhe shkanë dheri të përmisë. Bashkë në shtinë atë në story edhe jëmë të e paramendu gjithë procesin e punës. Përmendë plan programin, punoni me ndonjë plan program të veçantë, apo i keni standard? Jo, i kemi, a standard nështë nuk mujë me thonë, tipi e ka shtu se po thamë që se cili fëmijë është individuale dhe me asë një nuk mundesh me punu njësaj, se disa janë t'japun ma shumë mas lodra, disa janë mas dojnë libra, si gjdo person tjetër dhe ata pa mërë parasyshe që farë çrregullimi prapë dhe me thonë janë se cili individuale. Disa janë shumë thjesht me një gjosh shumë dëvogel mundesh me kryu diqka, e ka prej atyne që duhet kod gja shumë me gjithë materiale me mujtë me ju përshtatë. Po gjithmonë gjojmë materiale që ka janë, dhe më thonë, materijat e kështu, që me hecë me kohën edhe fëmija. Po, personat me këto problemet e leta që ganë fëmijet në përgjithsi në nditje, sa orë ju nevojitet me bo trajtimin e tyre? 20 minuta jemi të mojtë seancen, po, edhe pse dikush e preferon 30, dikush e dikush 25, po 20 e kena gjithë mesatare, po se 5 minutat e parë, po thuj se gjithë fmi i bënd do aktivitetë kër hinë i zgjidhë lodrat e preferu, ne hinë i kontrolën ka pak lodrat ku i ka, se si cili i ka ato veta që i pëlqej ma shumë, dikujnë gjyrat e dikujnë forma geometrike. Të dashur të DTV-s, jemi këtu në takimin tonë të rregullt kuadër të programit të pas ditës Dita me ne. Është takimi ynë i fundit për këtë javë, kështu që do të flasim shumë gjëra dhe do të keni rastin të njëri me shumë të ftuar, cilët i kemi përgatitur vetëm për ju. Si tim të parë, kemi zgjedhur ta trajtojmë se si ta trajtojmë çrregullimin në të folur. E kush më mirë se sa një logoped, do të na tregoj cilat janë ato mënyra që neve na ndihmojnë që fëmijët e vegjël të tashduken çrregullimin në të folur. E mirëpres me njëherë në studio logopedën Antigona Kajtazaj Miftari. Përshëndetje.
Përshëndetje. Mirë se qart. Mirë se u gjetë. Faleminderit shumë që ke gjetë sot ku. Me shumë kënaqësi. Edhe me qenë e pranishme për shikuesit tonë. Me shumë kënaqësi, po falenderoj. Edhe me trajtimin tim, e cila sidomos për nuanat e reja është ndoshta shumë shqetësuese fillimisht, sepse kur bësh nuanë re nuk i din bash çish do të më kujdesshëm për fëmijët kur fillojnë ato fjalët e para të fëmijëve, gjitha këto. Ashtu është, domethënë çdo herë dhe realisht po vjen çdo herë tu po shqetësimi më i madh. Sepse pse po vi deri ato ka faktor të ndryshëm, domethënë pse po dallon se shpesh herë kemi ato pse përpara nonat tona nuk i kanë pas shqetësimet që i kena na tash. Realisht janë shumë faktorë që ndikojnë te ky problem, është problemi që rrethi familjar është më i ngushtë, teknologjia ka shumë arsye që vjen deri te mungesa të folurit. Po Antigona më tregon fillimisht kur fillon fëmia me fol fjalët e para dhe ku mundemi ndoshta si prindër me u shqetësu edhe me pa që kemi nevoj për një logopede. Fjalët e para fëmia duhet të flet në domethënë në vjetorin e parë, të lindjes duhet të jetë mama ose baba njëri prej tyre, domethënë zakonisht shumica, po ashtu është, në shumicën e rasteve që përdorin baba, se nuk e di se i tërhiq ajo fjalë më shumë, pastaj do nëse mungesa e fjalës por domethënë vitin e parë mund gati pak shqetësuese sepse s'po fillon fjalët e para, pastaj kur vihet deri në moshën 2 vjeçar duhet t'i ketë 20 deri 50 fjalë, duhet t'i fjet fjalë 2 fjalë, për shembull ama topin ose dua ujë ose diçka të ngjajshme, duhet t'i thotë 2 fjalë, pastaj shkojnë tu rrit problemet, tu rrit me mungesë folurit rriten edhe problemet. Okej, okay, pra fillojnë vitin e parë, fjalët e para. Po kur e vrejmë ne se e tha që e vrim në vitin një vit e gjys. Një vit e gjys bëhet shqetësuese, po. Nëse bëhet domethënë 12 muaj ose viti i parë, fëmia nuk ka fillu fjalën e parë, më thon, atëherë japim kohë deri në moshën një vit e gjys. Nëse brenda një vit e gjysit nuk ka fillu asnjë fjalë, atëherë vetëm fillon të bëhet shqetësuese. Atëherë Antigona më njëherë. Antigona se ka dhe të tjera s'ka. Antigona më tregon pak pse ndodhin këto çrregullime, ka fëmijë caktum, kani atakon më shumë ose më na shpjegu pak si fenomen pse ndodh kjo? Ka shumë arsye. Ka siç i theka dhe më herë, domethënë është ambienti i ngushtë familjar, mos prindrit zakonisht tash punojnë më shumë edhe të dy prindrit janë të angazhuar, nuk kanë kohë më marrë shumë me fëmijën. Teknologjia është një prej shkaktorëve kryesor që po shkakton domethënë probleme, vonesa të folën, sjellje jo adekuate kështu e kanë bënë në farë mënyre telefonin shok më shumë se rrethin. Domethënë lart teknologjisë për fëmijët e vegjël. Cila është ndoshta e mënyra ndoshta edhe me kushte shtëpiake me kujdes sidomos në këtë moshë. Mundet më kujdes në njëri edhe në mënyrën kushte shtëpiake, se domethënë edhe nëse s'ka lodra, mundet me kriju diçka vetë dhe mja bon formë të lodës edhe kështu. Ka angazhime mjaft që mundën prindrit me angazhu fëmijën në shtëpi dhe mos me leju me nejt në teknologji. Po një farë mënyrë, prindve ka njerë edhe pju bëhet ma e letë metoda që mja servu telefonin ose iPad ose diçka tjetër që me qenë edhe vetë pak matë lirë. Po, a je këtë, a shdu këtë me kohën kjo çrregullimin e të folur, apo ka persona që ndoshta i shoqëron gjithë jetën kjo çrregullim? Varet se atrajtohen. Edhe okay. Trajtuhen mjaftushëm, se mundet mu trajtu, po me u trajtu për një kohë të shkurt, a i fëmija vetëm fillon, dhe më thonë, me njëherë ta eliminan pengisat e të folërit, po nëse nuk trajtuhet mjaftushëm, ose neglizhohet në shtepi të logopedia, punan seancën sa e ka, po kur shkon në shtepi, prapë e ka lirin, që e ka regullisht, e ka telefonin, i ka teknologjin atëherë, prapë është që zhvillohet, po më nga dale, janë hapat shumë më ndryshe, po ka dhe prej aty në një mujtë dhe mendojnë që u bom rekulli, unë dërprej dhe ma prapë fëmija mundet me bo një stopim, ose mund dhe të dhe mu këthyn gjendje në me pash me ku ka qenë. Okej, okay, atëherë, më varet edhe pirasteve, naturisht, po sa është e nevojsh me u trajtu kështë regullim? Gjdo loj që regullimi është e nevojshëm për trajtim. Sa kodje, për shambull, është adhe që regullimet më të leta, po dhe ato më të rënda që jenë? Që regullimet jonë të ndryshme, do më thonë prej më të letëve është dislalia, ose nga të rrimi tingujve, ose është duke janë një tingull dhe të është qofte dhe vetëm një tingull, ai tingull do të trajtohet. Pse të posket një fëmi, për shumë, një të folur, të mirë, një folur, të kristalizuar, rrilëse, me qenë, për shumë, se vetëm një tingull i mjafton që në tardhme në jetën sociale mos tjetë shumë i në kuadrun, kështu. Gjithmonë
njerëzit thonë e din gabimin që e bën artikulim nuk arrin me thonë edhe gjithmonë njerëzit thonë mu inkuadrun shoqërinë shkollë çdo kon ndoshta edhe në zgjedhjen e profesionit indikon ajo që mos më zgjidhni profesion kur e din që e ka një pengesë në folur. Okej, apo ju përshkruajm ka pak çdo tingull për shembull, cila tingull janë më shumë të që janë më të vështira tek fëmijët. Të çrregullimet të folurit më shumë të bëjnë pjesë më e lehtë tash dislalia, domethënë që ky çrregullimi tingullit pak më i vështirë dhe më i gjatën edhe më i shpeshtë është belbzimi. Dislalia jonë do më thonë tingujt varsisht të qëfar i ka që rëgullun fëmija, tingullin rë, tingullin rë i kanë pak ma të vështirë që i artikulojnë, se përshka që edhe vibrojnë, e kanë pak ma të vështirë tingullin rë, tolerohet edhe dërin moshën 8 vjetë edhe pse më mirë që ma herë të përfitan edhe tingull, po varsisht se qëfar tingulli ka, disa tolerohet dërin moshën 3 vjetë gjysë, disa në 4 vjetë gjysë, disa në 5 gjysë, në moshën 6 vjetë realisht fëmija du t'i ketë krejt tingullit, mos të ketë asë një dëmtun, po në disa raste, në raste caktume, tingulli rre mund dhe të tolerohet edhe dhe në moshën 8 vjetë. Dhe me thamë, këtu dy tingull janë ato që primare që e kanë vështirësi? Qka unë e hasi ma shumë në praktikë, dhe me thamë që të muni kam këta ndodhë dhe dyshet, lëthë dhe edhe këtu ndodhë që i nga të rëshë përshë, po kënë kemi që të shkronja. Që janë pak ma dukshme, e kanë pak ma atletë me i gjithë, po kërë janë këtu pak ma që nuk e shojnë edhe atë shmirë, atëherë ndodhë me pas nga të rime ose me zavendësu me shkronje tjetër, zakonisht rehin me le shumica e nga të rojnë, po është diqka që rrugullat. Okej, cilat grupë mosha i trajtonë më shumë Antigona? Unë punoj me kretë grupë moshat, me gjithë, unë punoj edhe mosha madhore, se normal të logopedia hinë edhe çrregullimet e gëlltitjes, çrregullimet e dëgjimit, afazit, këtu gjitha hinë, do më thonë, s'kena moshë caktu në pëzakonisht, ma shumë servohen, do më thonë, ma shumë i kena fëmit të vegjen. Ashtu, ata që janë me mosha madhore, ata tash një farë mënyre janë adaptu me qatë folën, edhe ma nuk është që mirën, se ka për shambull edhe belbzus i rritun që e kërkan trajtim, ose e ka pa që ka njerëz që kanë mujtë mja korrektu do fjallë, do shkronja që nuk i ka thonë është ta gjithë jetën e vetë si ka thonë, ka thonë, a është vonë për mune se unë e vi, a mundi me i rëgullu këta tingoj. Edhe ju kemi të regu që s'ka mosh, ca këtu në kurde që është njerin dispozicion, pa tjetër nga më punoj me krejt mosha. Cilat që në ato metodat atraktive që ju i keni edhe i posedoni për rëgullimin e tingojve? Për rëgullimin e tingoj i kena metodat ndryshme, mas pare bojmë për shamë ushtrime buko faciale, që tjetë i lirë muskulatura atyres, pas ta i bojmë pozicionimin e gjuhës në vendin e vetë. Zakonisht përshamë për peciki për marë pak ma shumë shembul tingullin e re, pas e specifikova që është pak prej tingullve ma shumë, ma shpesh me probleme, e bojmë pozicionimi para pasqyres, e të regojmë ku duhet vuhet gjuha, qyshme, adin e praktikisht gjithë mund para pasqyres së bashku me fëmijen edhe duket po ajse qysh për bërë levizjen e kështu, dhe më thonë, ka metodat ndryshme, gjithë gjithë duhet një bësa ma atraktiv, tani kemi edhe teknika atjera të frymarjes, të relaksimit e ka teknika ndryshme, varsisht se qëfarë problemi ka fëmijen. Mirë, kjo është e rëndësishme që ka, në ditën e sotit, ka shumë metoda cilat ndihmojnë për rregullimin e tingujve. Kjo është një hap i mirë për gjithë ata cilët kanë probleme me çrregullimin e të folur. Më tregon pak edhe për fëmijët e vegjël me që jemi ende të fol për ta, sa hezitojnë ata me orën, ndoshta sa e kanë atë frikën, ato momente që do të mundohapi prindit apo e shoqëron gjithmonë prindi? Jo, prindi e shoqëron vetëm domethënë konsultën e parë, ato në prezencën e prindit e bëjmë vlerësimin, edhe shofim, e realisht nuk është diagnoza që vjet pikrisht në konsultën e parë, se mundën disa gjona fëmija edhe natë rritun, po shkum dikun që nuk i njofëm, nga emocionet maj me rezerva, e le e mam një fëmi, shko një ambjent, krejt në dryshe, përson krejt në dryshe, pa prind, atëherë normal që është pak ma stresuse, edhe hezitojnë pak në fillim. Fillimisht, do më thomë, e kena konsultën, që marëm vesh me prind, i tregojmë se qysh funksionan, qka ka nevoj dhe ja dëshmojnë në një mënyrë, nëse mija ka probleme vetëm me çrregullim tingujve, atëherë bojmë një test artikulimit, i shumë tingujt e dëmtum që e ka, i tregojmë parafërsisht, se nuk e kur nuk mund vesh me ditë sakt, sa zgjasin sa onca, dhe më thonë sa ko për ju dhe, sepse krejt varet se sa acepton fëmija ato se qka na jamësojmë dhe sa inteligenca normal varet edhe prej inteligencës, se qështë mune taj me aceptu ma shpejt ato,
pastaj filloj me seancat, fillimisht mune me izitu pak, protestoj pak, tentoj me shku, ata që kanë pak të fullun, kërkujnë edhe print me shku kështu, po ne e bojmë shumë atraktive vendin, që me dosht vendin, fillimisht çka unë e praktikoj, javën e parë ma shumë milion të lirë, nuk i angazhoj shumë që direkt ata më refuzu edhe ma më smukthi ato. Po javën e parë, në ndërku vendosin ai program diçka, po ma shumë lodra, po në formë të lodrës normal edhe në zirë fjallë, edhe saj diçka edhe prej tyne, pastaj kalun direkt në program, se çka i kena program, për shumë nëse i kena probleme veç të dislali, atëherë ja bojmë zanore bashkëtin glore, kryojmë fjallë, për shumë cëllën tingullë e ka dëmtun, ja kryojmë sa ma shumë fjallë me ato, në fillim, në mes, në fond, pastaj në fjallë, në fjalli, edhe qështu të zgjatë, edhe shkanë dheri të përmisë. Bashkë në shtinë atë në story edhe jëmë të paramendu gjithë procesin e punës. Përmende plan programin, punoni me ndo një plan program të veçanta, apo i keni standart? Jo, i kemi, a standart nështë ta nuk muj me thonë, tipi e ka shtu se po thamë që se cili fmi është individuale dhe me asë një nuk mundesh me punu njësaj, se disa janë t'japun ma shumë mas lodrav, disa janë mas dojnë libra, si qdo person tjetër dhe ata pa mërë parasyshe që farë çrregullimi prapë dhe me thonë janë se cili individuale. Disa janë shumë thjesht me një gjosh shumë dvogël mundesh me kryu diqka, ka prej aty në që duhet kohë gja shumë me gjithë materiale me mujtë me ju përshtatë. Po gjithë mund gjojmë materiale që ka janë, dhe më thonë, matreja të kështu, që me hecë me kohën edhe fëmija. Po, personat me këto problemet e leta që janë fëmijët në përgjithsi në nditje, sa orë ju nevojitet me bo trajtimin e tyre? 20 minuta jemi të mëmojt seancen, po, edhe pse dikush e preferon 30, dikush e dikush 25, po 20 e kena gjithë mesatare, po se 5 minutat e parë, po thuj se gjithë fmi i bënd do aktivitet e kur hinë, i zgjidh lodrat e preferu, ne hinë i kontrolën ka pak lodrat ku i ka, se si cili i ka ato dveta që i pëlqej ma shumë, diku në gjyrat e diku në format geometrike, dikush lodër normale, kështu disa prej mashkoj i kanë makinat, vajzat ma shumë anojnë ka kukula, dhe më thonë i kanë se cila të pjesë të veta, edhe të më thonë 20 minuta është ajo seansa të aman që është duhet me mbaj. Është efektive, është aman, 30 minuta nësë është efektive, varsisht për i çrregullime, të më thonë se janë çrregullimet e të folurit, çrregullimet e gjuhës, pasaj vinë shumë çrregullime tjera, po se logopedia është një fushë e gjerë, është shumë e gjanë, të më thonë se mirët me shumë gjana një kësështë. A ti kuna mirët me gjitha këto probleme, apo i kene ndë një fushë të veçantë? Jo, ne i kam për momentin me gjitha mirën. Me gjitha. Si po ja dalë, realisht edhe e ke vritën shuqnin të unë, cilat grupë musha kanë ma shumë probleme tila, cilat gjini ma shumë, apo ndështë ta nuk ka shumë dale? Dalime ka, përpuj se në gjitha diagnozat predispozit kanë gjithë më në mashkoj. Mutizmi selektiv është një prej diagnozat që janë nën ka femra, për ndryshe gjithë batirat janë ka mashkoj. Pse, si pas studimeve, ndoshta që ke po me vite? Nuk ka diçka nëj studim që je përfundimtare pse arsyja. Vetëm se si belbzimi, autizmi, shumë që regullime tjera gjithë mund anojnë, në më përqindja ma e madhe është të mashkujt. Gjdo statistikë që e kena po si në rrethin, si ma largë, dhe më thonë gjithë mund kanë anu mashkujt ka problemet, po femrat shumë ma pak janë të prekun. Shumë ma pak mirë shumë, më to mirë shumë se probleme eksistan për dy gjenit, kështu që uroj të paksuot këj problem. Të regon pak edhe gjatë kësaj kohët pandemis, kësaj keni pas fështirë ndoshta dhe të ma pasur që mireni me fëmi, me rujt distancën, ato masat që ndoshta dhe një fëmi vogël nuk është i kupton shumë letë gjitha këto që në kanë vështirësu punën gjithve. I kanë vështirësu shumë, gjatë kohës pandemis një kohë kënë ndërprejnë. Jo ishëm karantin pjesa e Prishtinës edhe nuk kanë pas mundësi tjertë marë, së si kanë leju, dhe me thonë. Me një, këna provu virtualisht, po nuk ka qenë efektive se nuk është që mundesht e një fmi nështëta një fmi me zhvillim normal, po që ka pak ngecje në të folun, atër nështëta i kishë arrit me qëndru para telefonit ose para kompjuteri, ku dhe që e këshëm realizu, po një fmi përshamu me hiperaktivitet dhe autist ose dishka tjetër nuk danë.
Dhe nuk kena rrit, do më thonë, me majt. Ndështa me pas hezitu, po dhe prim, pak e mundim shumë për ta dhe jo, po bëhat nervoz, e kështu. Qëka i ke përshamu, nuk e s'ke pas mundësi ti 20 minuta me punu me to, bëhë ki gjithë dita ka shku. Dhe sa e gjithë shumë disponimin e ti në shpi, plus e nike vetën në shpi që është rahat, dhe pse po më obligoni një farë mënyre mu këtu me punu për i shpis. Po, e që ke që joha pa po, ndërsa nuk mundësh me gjithë diagnozën e sakë, sepse të marë parasysh ngurimin e fëmijëve, emocionet, e gjitha këtu. Por njave të tjera, sa e vrinë me njëherë që ka efekt të gjitha këtu seanca? Vrinë me njëherë ndërsa edhe nga ana prindit, apo edhe nga ana një logopedi? Na para prakisht e marim anamnezën familjarë, se do më thonë disa prej çrregullime mund të jenë edhe genetike. Do më thonë edhe këto mundën me qenë genetike, këto çrregullime. Pa tjetër mundën me qenë edhe genetike. A hezitujnë me fshinë ndoshta edhe genetikën në këtë rast? Në ka raste që hezitujnë, e më shepin. Ka raste, do më thonë prindë. Si mundën me hullumtu? Mundu me hullumtu se gjatë komunikimit, gjatë anamnezës familjare, nëse prindë janë të dytë prezent ato, nëse njoni për i prindve ka probleme artikulimi, ose probleme belbzimit, ose qëfar do qoftë, ose nuk është që një mërë shumë. Po, vrejë. Të pjesa e diagnozës po fokusu në pak ma shumë. Të pjesa e diagnostikimit në më shumë mërë me do më thonë, marrëm edhe mendime për i tjere. Observojmë pak ma gjatë rastin, se ka njëherë, për shambull, nëse një fmi ka varsi prej teknologjis, shpesh herë në gjanë, do më thonë, me autizmin, ka do elemente, do kështu, bënda, me vizje, kështu, bëndryshim, andaj na, për shambull, du të me qenë shumë të kujdeshëm të ajo pjesë, që mësë me bëni gabim t'ilë, dhe ka mundësi brenda mujë, do më thonë, e kena trajtu një mujë, krejt levizjet, krejt stereotipiket i ka eliminu. Edhe tash bashkë konfuz pëse e kom dhonën e një diagnoz kërështo. Edhe na duhet shpesher mendimi neurologut, shpesher na duhet dhe më thonë psikologut, psikiatrit. Dhe më thonë keni bashkëpunim edhe me doktor tjerë të fushave ndryshme cilat miren me këto probleme. Keni klinika ju ka bashkëpunime, dhe më thonë, apo i posidon të vetët? Jo, i kemi, na në poliklinik i kemi krejt, dhe më thonë, bashkëpunus. Kemi psikiatrin për fmi, pediatrin, e kemi psikologën krejt. Kemi ato që dhe me bësa ma të letë në fmije, në rrasë që veshtë na duhet definitivisht ma parë me jopë diagnozën, ose dishka tjetë, ose donë në ajo për i prindve që dëshiron, dhe më thonë, me bom mix terapinë, se ka probleme fmija edhe me sildje, ka probleme edhe tjera. Që ndikojnë shumë edhe në çrregullimin e të folur. Dalim pak Antigona të çrregullimin e të folur i moshave të mesme edhe të rriturit në përgjithësi. Pse ka shumë probleme me u shkëput këj person nga të çrregullime ose me u avansu ose që ka shku deri në atë mosh, po ka pas çrregullime tila. Neglizhenca është ajo që e para, është neglizhenca. E neglizhenca është e para dhe mos diduria që ka logoped, ka njerëz, është ndikimi rejthit, pse po shkan, ku po shkan, edhe këto gjitha dhe më thonë dikojnë po. Po tani mas një kohë vjen edhe akuzën vetëm pse kom dëgju ato, se kom dëgju këta, nuk jo marrë më trajtu me kohë, kështo. Po edhe personat e rritur mundën me ndika luktu që regullime? Mundën. Mundën, po e patën dëshiren, e patën vullnetin, bashkëpunuj, mundën me të i kalu. Atër mirë, kjo është një shpresë shumë e mirë, sepse kemi shumë që ndoshta demoralizohen këtë raste dhe... Dy raste që i kom pas, një a i kom pas një rast që u dëshu për afazi humbje të... dhe më thonë humbje të plot folurit. Realisht ajo ka qenë një diqka tjetër, krejtë moshën 74 vjeqare ka ardhe është trajtu. Edhe me sukses të plot. Atëherë paska, sa ka zgjohat kjo trajti? E, ka zgjohat dikun afër 2 muj. Për 2 muj ka mujt me të i kalu problemi? Po, ajo nuk ka qenë, dhe më thonë, nuk ka pas asë loj lëndimi asë. Dhe më të nasë ka hinë fazën e demences, Alzheimer asë një, dhe më thonë, prej këtyne çrregullimeve ose humbjeve. Të kujtesis nuk ka hinë asë njënën, po ka qenë mos kontakti me persona tjerë, krejtë në përpuna, familjar, dhe më thonë, edhe ka qëndru vetëm në shpi, pa bisedu me kërkan asë njëherë, brami kërënarë gjithë të lodhën, kërënarë në telefona, kanë qëku me fjetë dhe s'ka pas me kanë me folë dhe ju kanë bursu muskulatora eftires,
edhe I ka harru fjallt, në mënyrë I ka harru fjallt, ka bo incizime, do më thonë, të neurologu ka dalë që asë I problem dhe trurin është gjithë shka në regull, I ka rekomandu Logoped, ka orë dhe trajtur edhe shumë mirë. Ka pas edhe pjeset afazis, afazia ma shumë ndohë të mosh aktyre, të mosh madhore, lëndime, koke, aksident, gjdo mosh. Gjdo mosh mosh madhore, që përshirë. Po, një aksident mund të bo një humbje të plot, po një. Por, kur përflasim për aksidentet, ku lëndohesh në atë loj aksidenti që mundesh? Në kokë, në kokë, zakonisht lëndohen në kokë, dhe më thamë, po edhe sulmet, të sulmet, dhe më thamë, edhe këto që shtë të herë, për thuj se lojnë pasoja dhe të të folmit. Dhe më thamë, lojnë pasoja në të folur, po mundet, mund të trajtua, mundet? Po, pa tjetër, po trajtua. Edhe me metoda tona, ku jemi këtu? Po, me metoda logopedike, dhe më thamë, e përfundon në anën mjekësore me barna terapia, se na logoped nuk kena drejtë dhe nuk I rekomando ju në barna na nuk qesim, dhe më thamë, pjesa ju në është rehabilitimi për mes të folnit. Edhe praktika, cilën mundeni me bu, gjithdo dit. Rasti 74 vjeqare, së realisht është shumë rasti veçante dhe shumë interesant, cilën ka pas vullnetin atë mosh me ardhe dhe me ushëru, kështu që është një punë shumë e mirë që ju e boni. Realisht e kom pas fatin me to që ka qenë, dhe më thonë, e avansun, ka lëdzu, ka shkrujt, ka qenë shumë e letë për mu. Se po të kishë qenë, do më thonë, se 74 vjeqarë, patë këtë sirë të kemi parasysh që janë prej atyne që nuk kanë vjumë simin. Ajo ka qenë diçka shumë e mirë për mu që I ka pasë këtu. Bile ka të regu ku është informu për Logopedi që ta këtu? Po, krejtu, ka qenë informu në ardhë e përgadit të tuj se... është në kohën modern edhe është një shumë eri me mëshën gjitha informacion. Kur edhe gjdo, dhe më thonë, ka posë sukses të pilot.